In fact, zë dishe unë ju fola me shifra dhe fakte, me sofizma është mbështetur fantazia juaj që fletë për vaksinat pasigurta. Dhe nuk dua këtu të ndaj shumë dhe të humb kohë, në fakt, me kolegët, po këto janë të gjitha ato deklarata që ju keni bërë nga Facebooku dhe nga divani i shtëpisë, ndërkohë që kolegët tuaj kanë luftuar me Covidin që nga dita e parë e pandemisë, ku keni hedhur për në të gjitha deklaratat tuaja dyshime mbi vaksinat. Dhe më besoni, dëmin e keni bërë tek ata që ju ndjekin. Skandal vaksinat pasigurta dhe të skaduara që me 4 prill po unjektohen aktualisht qytetarëve shqiptar. Nuk po vazhdoj më shumë se sa më shumë të vazhdohet me dezinformim, aq më shumë dëm i bëjmë qytetarëve. Ju në këtë replik nuk hodhët poshtë asnjë nga faktet që unë ju solla këtu. Sepse në fakt faktet që ju solla për efikasitetin e vaksinave janë fakte që bazohen në institucionet ndërkombëtare, organizata botërore shëndetësisë, EMA apo FDA. Dhe nëse jeni vërtet të shqetësuar për të smurët, edhe për ata që humbin jetën, mos i gënjeni, mos i mashtroni. Sepse po i merrni në qafë njerëzit. Pjesën tjetër, kujdesin, shqetësimin, lërja një kolegëve tuaj, mjek, infermier, vaksinator, që e bëjnë punën si s'ka më mirë që nga dita një e pandemisë, nga fronti i luftës, as nga divani dhe as nga Facebooku. Ju vjoni këmgurni duke vënë dyshim ekspertët e organizatës botërore të shëndetësisë. Ju nuk pranoni as të dhënat e tyre shkencore. Sofizmat mbajni për vete, edhe gënjeshtra gjithashtu, dhe hiqni dorë një herë përfundimisht nga dezinformimi për shkak se ju jeni edhe mjek mbi të gjitha. Ju pëlqen shumë të tundin në ajër klasifikime evropiane apo botërore, klasifikime që padyshim janë relative, në kohë ndryshme, janë klasifikime të ndryshme, janë shifrat ftohta, por konteksti duhet lexuar mirë. Ndaj është e vërtet, duhet të flasim këtu për gjithë kontekstin. Për sa na takon, kemi bërë maksimumin për mbrojtjen e shëndetit. Maksimumin. Kemi bërë maksimumin me një opozitë që u bënte thirrje qytetarëve të ngriheshin protesta kundër vendimeve të spitaleve karantinë, nuk e harroni besoj. Kemi bërë maksimumin dhe përballë pandemisë gënjeshtrave që fillonte me deklarata s'ka virus. Kemi bërë maksimumin kur ju hidhni akuza për fatalitete ndërkohë që sot e kësaj dite keni mes jush që hedhin dyshime mbi vaksinat. Ju flisni për fatalitete, ndërkohë që në 18 muaj keni bërë kontrapedalin për gjithçka, nga ilaçet te vaksinat, për trajtimin me për mjekët, për urgjencën kombëtare, për gjithçka. Dhe pasoja e kësaj, rritja e dyshimit të njerëzve tek sistemi shëndetësor, që fal Zotit, dhe për fatin tuaj të keq, nuk pësoi kolaps. Se ju kolapsit kërkuat. Megjithatë, unë do doja që t'ju bëja një ftesë, sikurse ju e kam bërë që në fillimet e kësaj pandemie, jeni të ftuar, të vini në Ministrinë e Shëndetësisë, të shihni nga afër punën që bëhet dhe të gjithë rezultatet e punës dhe padyshim t'ju ftoj që të jeni pjesë edhe e grupeve të punës, siç e kemi bërë në fakt që nga fillimi i kësaj pandemie, për t'i dhënë një dorë edhe mjekëve në krye të shërbimeve, siç edhe ju a kam thënë. Ndaj, është e vërtet, të gjithë duhet jemi së bashku në këtë luftë, sepse lufta me COVID-19 nuk ka përfunduar, edhe pse masat janë çliruar. Le të shohim se çfarë po ndodh në vendet europiane dhe të reflektojmë pak se çfarë mund të bëjmë më mirë gjithë secili, padyshim, dhe se çfarë mund të bëjmë më mirë edhe ne në sistemin shëndetësor. Faleminderit. Zonja Manasteliu. Zoti Sheu.